Bekim nga vetvetja. Udhërrëfyesit i drejtohem rrugën të ma tregojë. Ku bekimi rrjedh nga brendia e devocionit. Ta shndërroj në prani të ndritshme për jetë. Që mëshira e pathënë nga zemra copëtuar. Me nxitje të shkallëzojë në humanitet. Bekim i plotë kërkoj, i pathyeshëm të bëhet, të futet në sirtar, aty ku shpresat banojnë. Pranë kopshtit me lule të shpirtit vetjak, të çelin e mendime, porsi lule fisnike, në zemër çdo petal të ketë mëshirë e premtime. Për dashurinë me dëshmi të përjetshme. Në brendinë e thellësisë së heshtjes, shpresat e lumtura jetojnë në kultin e vet, në krah shpirti lirshëm, lirshëm fluturojnë, për të arritur devocionin me dritë hyjnie. Të futet në brendi sirtari, ku bekimet gjenden, kërkojnë thelb bekimi, para se drita të shuhet. Çdo lutje të përsëritur i shenjti, e bën art. Bekimet e mia të nxitura, duke i lidhur ngushtë që me zemër e shpirt njerëzimit t'ia dhuroj. Me rrahje zemre, jehonat trumbetojnë me mirënjohje të bekimit tim hyjnor. Në çaste të vetmisë, mizore nga njerëzit, lirshëm tek mirësitë kërkojnë mirëseardhje në mesin e begatshëm të shpirtrave hyjnorë.